Ish krye prokurori Adriatik Lala vjet zyrtarishën në akuz nga prokuroria e posaqme për mos deklarim të holash në kufi. Pak pare se të mbushëshin dy avë nga nise e këti jetimi, prokurori Klodian Brau i ka komunikuar akuzën avokatit në brojtës të Lales. Zjatjen e këtyre timeve ka kundështuar edhe vetë ish krye prokurori disa herë në gjykat, dërsa kjo kërkes është rëzuar duke miratuar afatet e prokurorit Braho. Filimisht kjo tim nisi me 4 akuza, përfshi korupcionin e math, pastrimin e parave, shpërdorimin e të si dhe mos deklarimin e parave në kufi. Por pas 2 videsh, ajo që ka prokuroria ka mundur të faktoj, edhe pse ende s'ka një deklarat publike, është vetëm vepra penale e mos deklarimit të të hollave. Po qëfar parashikon shikon shkelja e ligjit në këtë formë? Si pas kodit penal 9179.a, mos deklarimit të hollave dhe sendeve me vlerë në kufi në hyrje ose në dalit të teritoritë të Shqipërisë, për te i vlerës e parashikuar nga ligji, dënohet me gjob deri në dy vide burg. Si pas legislacionit shqiptar, detyrimi ligjor është deklarimi i gjdo vlere me mbi 1 milion lek apo 10.000 euro apo dolar. Ende nuk djetë shuma për të cilën është vënë në akus Adriatik Lalla, por si pas të legislacionit, duhet i jetë mbi këtë vlerë për aqko sa i është vënë në akus. Më herë gjukata i sekuestroj lalës edhe disa prona, ndërsa nga verifikimet ka rezultuar se ato ishim përfituar në mënyrë të lishme. Ish kërë përgërori Adriatik Lala, pati edhe përplasje me ish ambasadorin Aleksandr Arvizu, ndërsa kuj fundit e cilësoj si peshku i mathi korupcionit, ndaj lalës edhe familjes e ti është marrë edhe masa e blokimit të hyrjes në shtetet e bashkuarat Amerikës. Vendimi marrë nga sekretari i shtetit në Amerikë, të cilin lala aktualisht e ka kundërshtuar me antë një studio lobimi.